Dhe ja ku rikthyem në studio për të vazhduar me WhatsAppin, dem të cilën e paralajmërova qysh në fillim. Për të gjithë juve të cilët jeni kyçur më vonë me frekuencat e televizionit 21, po, tani është me neve. Është me neve Ilir Loku Valltar dhe ka të bëjë pikërisht me koncertin e tij për 20 vite Valle Shqipe. Mirëserdhe Ilir, dhe faleminderit për që pranoi ftesën. Faleminderit ty që na keni ftuar dhe mirë se u gjet. Po, Ilir, deri ku janë përgatitjet rreth këtij koncerti? Po, përgatitjet pothuajse janë ka fundi. Pak me vëndezë ndoshta kemi ngecë të ftesat për t'i bëjë institucioneve, ansambleve, kolegëve, shkollave, fillore, drejtorive, por besoj se të gjithë ata që kanë organizu një gjatë tjile, din se ka ngecën këtë mënyra, po përgjësi jemi ka fundi, mirë është ecë. Po, të regom kështët, e rrëth ti koncerti për të gjithë ata me qëtëve të dashët të cilët nuk e din, për që ka bëjtë fjallë? Koncerti, faktikisht, baza e koncertit është, ka shumë arsye për festu në këtë koncert, është 20 vjetori i karierës time artistike, plot 20 vite në skenë me Vallë në Shqipe, është një vjetori ansamblit Ilirida, themelimi i ansamblit, dhe një kosisht festojmë festën e flamurit 28 nëntorin. 20, bukur shumë, bukur shumë. 20 vite karierë. 20. Shpejt shku? Nuk e di, po më dokun, kanë kalu shumë shpejt, po jam nalëmi me i numëru ndoshta pjesëmarët aktivitetet, s'ko mujtë mi përfshi. Gjitha se kom pytë shokët të cilët kom kalu gëndë para disa vite që ata veqe kanë lanë për shumë vite, edhe mi tregoshin pjesëmarët aktivitetet. Po ta që kom haru, gjitha s'ko mujtë mi përmendë, gjitha po janë kogja shumë. Gjitha si do dalim edhe tek 20 vjetorit, mirë po, duat të di të shka më te për rrët koncertet. Qka për nësë miljan të shka më tepër rrët koncertit? Rrët koncertit... A do t'jetë hyrja falas, a do t'mund edhe njerës tjerë të vinë? Po, s'kemi... A është dhe me ftesa? Gjente, kemi bëtë disa ftesa normal dashamirëve, persona që nga kam bështetë. Ko gja mirë gjatë kësaj periude, ansambleve, kolektiveve, institucioneve, përkatëse për kulturë, televizioneve, mediumeve, po normal e kemi bëtë dhe hyrën e hapun për gjithë dashamirët. Rinin, si do mos, në ardhë me pa artë, kulturë, diçka të bukur. Rreth koncertit, do të performon ansambli një koqirë, ansambli Lirida, vlenë të kësojt grupi fëmive. Diçka më e bukra që do tjetë aty, koncertin dhe të hapin grupi parë, gjenerata e parë, ansambli Lirida, grupi fëmive, që do të lujnë me dy vale, nga mosha 7-8 vjeqare, 9 vjeqare, dhere i moshën 3-14 vjeqare, ata fëmit. Pas ta janë musafir special, mund t'i cek edhe përse se kom cek diretarish, ansambli nga Shkupi, ansambli Mojirin, të rejtë shqiptare, ansambli Shkupi, të cilin e udheqin kolekte mi, shokte mi, dhe përfaqësus të ansamblit komtar Shota, valtar profesionist Besnik Grajqevci dhe Fejm Leka, të cilë të përshëndes, ka ndhanë kontributin edhe ata tyre gjatë periudës time artistike, dhe do të vinë të ndërojmë një valle, dhe normal këngëtarë të ndryshim të stradës shqiptare, ndë nuk janë definu të gjithë, po do të ketë këngë folklorike, patriotike. Sa do të zgjatë gjithë këtë koncert? Shpresojmë të zgjatë, kemi ba paka shumë minutajën, nga ka dalë dikun 78-79 minuta, po shpresojmë të zgjatë një orë gjysë, maksimum dynë që nuk shpresoj të dyshi, po një orë gjysë besoj do të gjatë. Një orë gjysë, sa ka qenë e vështirë të organizot në koncertin tjetë? Shumë gëndë, e te për to nuk e ki idejnë, se jemi një ansambël që mëri, mos tem për nga aspekti i valëve, jemi më të kompletum se sa për ka aspekti i menagjimit. Nuk dim si shkojnë gjanat, me mjetet financiare, problemi kryesor që gjithë ansambët e ka dhe gjithë institucion, gjithë person, që dhe marri njëtën e vetë diçka pa tjetë dhe të shpenzoj diçka nga bugjeti familial. Unë kom shpenzu shumë për shtepër, po e du këtë punë, e ce këmë pashtë ma betin tonë, e do punën edhe arinë, nuk lejonë dikush me të bo nga anë është me të pengesa, e arinë gjithë shka shumë e vështirë, po ja kemi arritë falë shokve, dashamirve dhe në zansave të mi që më ka nejtë kra edhe familjës normal. Mi përka në institucione nuk e përkrakin nga askush? Në mëstem nga askush, po thysin nga askush, po mësta në shkalloj komunën Qajiri që në ka siguru, në ka mundësu salën për ta realizu koncert dhe zërimin e kësaj. Ku do të mbajt? Do të mbajt në shtëpinë e armatës, kështu afër jush, të djelen, ora 5, do të fillon koncerti, fëtoj gjithë ata mos dëvënon se... Në 5, sëta ta? Po se jo, po shofë me rrugve që ka njës studentat edhe fëmit
arsimtar e lirë, kur është koncerte, në thotë kam fillu me... Sa krenar këtë bënë kjo fakt që kam fillu me njerët me parfol? Shumë, e tepërt. Për tepër krenar, nuk po mui me imaginu se kom arritë, unë jëmë, gëndë të unë jëmë, po më duket se valtari vetëm që kom arritë 20 vite karierë, pa ndërprej si valtar. Në thotë, ka pas valtar që kam 18 vjetë, 16 vjetë, pastaj e kanë lanë një mba koreograf, se më kësë kanë valzu më aktiv në skenë. Unë jam fix 20 vite që pandërprej edhe provat e ansamblit i maj pandërprej, 3 herë, 5 herë njaftë ka gjasa, 20 vite edhe pse më s'ta kremtoj këtë jubilej, ta shënoj se nuk i dhjetë pas një vitit që kanë dodhë. Definitivisht. Shëndeti, a jam rë gjallë, nuk i dhjetë, njerëz jemi. E kështë si ta lanë një shejtë mirë për të gjithat artista që janë për ansamblet vazhdojnë 20 vitet. Ti bojnë edhe ata 20 se munuk, mëse ku mbo, onë munëm të gjithë tjertë. Shumë e vërtet kjo. Sa ke qeni përkrahur nga kolegët e to? Momentin që kanë të gjutë që i te festu faktikisht 20 vjetorin e karierës të ndër? Nanën morale kam qenë nga disa, nga kolegë më sflas, nga ansamblit, nga kolegë të ansamblit, sa ata tankonja me mu, se qohemi më njështë në ora 9-10 dhe, që një mujë, më thëmë, ose 2-3 aftë fundit, jemi non-stop bashkë. Bile disa prej nëzansave, kanë të regu që e kanë la në orën e mësimit, orë të fundit, më armët një mujë, shka dhët me bo, i kom kritiku, të regoj drejten, po mirë, jemi të mbështetë të sidomos, e cika, unë sidomos, zotri Besnik Greqesin dhe Fejm Lekon, më kanë dhamë mbështetje, jashtë zakonisë madhe, në aspektin moral, normal, ideja mbështetje, shumë, definitivisht. Po vlenë të shikohë të atë ditë, konftu të gjitha ansamblet të cilën në bashkëpunoj, të shofim atë ditë se kush do të na vjetë në ndërëm. Nuk dyshojmë asë njerë. E lërë të regojmë kështë të gjatë 20 viteve, që është gjë e maj bukur që të kanë dohë? Në shka që kishe me vequ? E kumë cekë edhe me një mision, do të kësha vequ, është një festivali gëndë, festivali 2006-ën, kur kam qenë në ansamli Nive Palikuqi. Kemi marë pjesë me një festival në Samsun, kanë qenë prezent 25 shtete. 4-5 ansamble për atoje shteteve të ndryshme të botës kanë qenë ansamble shtetit, profesional. Kune ansambli unë është përbli me qmimin e parë. Mesë 25 shteteve, ansambli, suksesi maj madhe dhe i ansambli gjatë viteve që ka funksionu, edhe unë e kumë përjetuat në djenë, kom qenë edhe solist në disa valle, ajo ka qenë një ndërmomentet matë mëdhaja, edhe normal qmimi i parë për ansambli një lirida, ku në formoj këtë ansambli me gjëratën time, me fëmite mi, me nëzansat e mi, në festivalin e klinës si këndojmë lirim, vitën e kalu, mesin e 22-23 ansambleve, neve në besu në qmimin e parë, dhe një kosisht valtari më i mirë më shpërblin mu. Ato kanë qenë një ndërmomentet ma të mëdha që të kësha vëcu, të gjitha e kanë nga një me të sonë të vetën, po këto të diqka të mesin në kujtime që nuk arronë. Êshtë shumë e bukur. 20 vite karierë atë ka ardhë në një herë në majë të hunës? Me thonë së po mërë. Mësë, i që ma larkë se para një mujve. Kom thonë, dhe ta përmbylli karierën më 20 vjetë dhe e dhash fund. Falimderi gjithëve atyre, dhe të themë publikisht, falimderi gjithëve atyre që më kanë një mu. Edhe që më kanë një mu, dhe që më kanë një mu, falimderi gjithve, unë ka që mujta me bo, një njëri, ka që mujta me bo për popullin tonë, për popullin shqiptarë, për gjithë juve, në aspektin e kulturës, ku më bo ka që. Unë e thë, e kam një fjalë, arma me efort e një popull është kultura, dhe unë pikërësh me këtarë vendosa të luftoj për popullin tim. Të e di se popullin ka një adhërim pa fund për këdo që lufton dhe punon në ruajtë një vlerave, kontare, traditave, unë vendosa punojnë këtë lëmi që të më doj popullin. Në do të më ka arë shumë herë, gëndë, ka pas, i kom disa shkrimit mija që i kom thanë në për Facebook, në për internet, tash së më pithëm se më prejke shumë në emocionu, me të nova, po i që më lartë, tash të cek i momentin, i që më lartë se para një mujve, une kur kom vendosë hapat për këtë koncert, i kom thanë disa shokve, disa miqve, që une dhe ta përmbyllë i karirën time me 20 vjetë dhe nuk dhe të mire më me valë, ka arë direktu të huna, po të cek i falë, Besnik Greqevësit, apet e thash, Fejm Lekës, babi tim, se babim ka qenë valtar dikur, edhe zotë një mingajës të qëllin shpizë e rasën të përshëndet shumë, personit cilin, nuk e di, personit cilin më ka thonë mu, nëse ti e lerë valzimin pas këse pune,
tin për ty nuk ekziston më emri, nuk ekziston populli shqiptar, nuk kam apo çmos me turrejt njerëzit tyje, kur çka më ka shti frikë atë. Edhe më ka dhënë një me një aspekt ka dhënë një infuzion që vazhdojmë të tje. Kjo është vetë fillimi i karrierës tonë. Pa vështirësi kur gjë nuk arritet njët, kështu që do të vazhdoj. Është shumë e vërtet. Nivit ansambli Lirida. Po. Me sa mund e ke hapur ansamblin? Dhe si pse vendose të hapësh ansamblin? O gent. Por edhe të parë po qëlloj me një mision. Që ka që pytje kështu, më kitu më prej ka ty ku nuk dohet, në dështë ose ku dohet, i tu më qeli, ketë në mesat. Shumë bukur. Në Macedonia shumë rëndë më bajtë. Shumë aftë. Qovë mjetë financiare, qovë gjithka është e rëndë të më bajtë. Bravo. Dhe pikër ishtë duat të di, se si a rinë, si a delë. Edhe për pos që 19 vite karierë tuat kanë qenë, 19 vite ke di që shkojnë ansamblë, dhe prap vendose të i di gjitha ato, praktikisht vështirësit për hapër e një ansamblë, vendose prap të hapër. Qelësi i këti suksesi dhere tashtë është vetëm puna gëndë, edhe dëshira. Përbes, po nuk e dashtë e punën, nuk arin, kotë, je i bukur, ke talent, ke valzim, nuk e donë, është shumë e kotë. Ndështar, nuk kam shumë talent, s'kom pas, henes do më të më vje talenti, henes figurën do të ndërtojat figurën tim artistike, po i du punën shumë. Edhe ndoshta antarmën do të kemë edhe sukses, edhe matë mëre se kjo 20 vite. Për dire sa pe i du, veç, inshallah, do zotë jemi shnosh, po ansamblin të rekoj drejten, kur unë këmë dërprej karirën tim artistike në ansamblin Nive Pali Kuqi, këmë vendos mësë me vazhdu ma. Po falë shokëve të mi, falë partnerës tima, ose gruas time sot, edhe në zansave të mi, ata kanë qenë shkas kryesor për të vazhdu të qenë një ansambl. Të frëmu. Edhe pse ju këmë premtu se ta dinës është shumë e fështirë, nuk mundemi. Jo na tri mas e bojmë bashkë. Edhe e kemi qelë, po ata shumë e cekë edhe një publikështë, mjeti kryesor për problemin e formimit një, ose me bo një vej për artistike, është mjetet financiare. Definitivisht është shumë, shumë e dhimë që ta them në emision, këmë shpenzu shumë nga bugjeti familjar. Unë nuk jam punë asë, më punë shtetit asë, e kam një duqan privat me veshë komptare, shqyrë falë zotit më ka lidhë puna private me profesionin, që nëse në tarë mësë më punojnë dur të kamp me valzu, të pak të në e boj një punë apet për qështën komptare, kostumën, për ardhëmërinë. Në thotë, ka qenë shumë e fështirë ka qenë. Besoj, besoj. Sa janë rinia aktiv në vale? Sa kanë dëshirë për të valzu, sa kanë dëshirë për të mësu? Këse e pyte kursin së në këmë gjithë një, unë e këmë dëgju koreografë të ndryshme që kanë thonë, jo, shumë ka të interesumë, shumë ka kështu, shumë ka ashtu, po nuk ka, është një fenomen të këne, është një fenomen pak i dhimshëm, të gjinja femërore. Të vajzat në moshë, kur povinë vajzat moshën 17-18 veqare, ose po kapin në një frerë, ose po fejonë, ose po martonë edhe pilajnë aktivitetit, që është fakt të këne ajo. Po nuk e di pëse ndodhë kjo, nuk e di, nuk mund të them pëse, nuk mund të hytë ndonjë mendim që e kam gabim, nuk jam ekspert i kësaj, po për diri sa gënd para 3-4 viteve ose 5 viteve, kemi pasën shkupi ka pasë vetëm 3 shëshri kulturë artistike. Ansambli e Minduraku, ansambli e Pali Kuqi dhe ansambli e Karqiaka. Vetëm këto kanë qenë. Tash numëron 8 ansambli në shkupo gëndë. E Mindroko, Karshaka, i Vepali Kuqi, i Lirida, ansamble Shqiponia, ansamble e Mindroko, ansamble Dufla. Nësot, këto disa për të janë rëthin shkupit, po mjafton që janë të shkupit. Të gjithë ansamblet funksionojnë me valtar, me kostume, posedojnë, me grupë orkestrësh, me grupet fëmive, të gjithë. E qysh mësë me thonë që nuk ka interesim rinja, kur të gjithë kanë aktivitetet të bëshme, jarë zakonojnë, të gjithë kove fundi kanë edhe suksese. Që i përgëzoj shumë, unë mendoj se sa ma shumë që ka ansamble, sa ma shumë që ka klube sportive, qofshën ato boks, karat, kupet i unë, është mëmi për rinin tonë. Fëmit më smënej trukve. Ndështë ta një fëmi nuk më do mu si person, po e do a tjetërin, shkon të a tjetërin mirët. Qëllimi kryesorisht, fëmi tanë më smiren me kotë, ose me ta umbi në kohën kotë, miren me arte me... është shumë e vërtet kja. Treka diçka për fillimet e tua. Kushe nëzitit, të regove që dhe babiut ka qenë valdar, ishte a i shkaku kryesor që të nëzitit që të shkësht në vala? Jo, këtë e ku më thamë vetëm njerë me një mision, do të themë kështu pak marrëdhëshëm. Gënë të unë si fëmi, kom qenë tipi lëveshëm, jargëtumi, dashtëm,
Jam fëmija i pari familjes. Në tërën e përsonon nana, baba, tri vlezër dhe një motër. Tash nga u kashtu edhe një motër, më tërstemi u kashtu. Nënës temi edhe një qi, gruaja ime. Unë e që vogli jam marrë me këndim, me valzim. Te Yliberi, atë emisione, festivalit për fëmi, te Radio Fera ka qenë dikur, mu më shtike daja im me këndu, me që këne daja stem, kemi valzune për emisione kështu televizive. Kam qenë tipi livishëm, kam qenë, jo marrë me futbol, nështë afate shkurte, po jam marrë me futbol, basketbol, me handball, jam marrë me mundje, që kom pas një kod periud shkurte, kom punu me treneri, me famë botërore, për shembol, me Tazalaj Begun, apo këton, po me të valzimi. Hapat e parë për më aftu në valzim, kanë qenë djemë të halës, kanë arë mësafir, edhe i tregojnë, më tregojnë mua dhe babet, jemi antarësu me një shëshni valë, edhe i lirë o mirë me arë se kjo këtë në din, edhe babi e murë vendimin po, pa tjetër. Hera e parë, kërë këmë shku në valë, ka qenë normal koha e kërë ansamblet shpallin konkurse për valëzim shtatori, e një ditë shtatori me nusën Agjës edhe me mamin tim, të tre fëmijë bashkë. Në valë, mas dyjave i puna djemë të dajës, djemë të alët veqishin aty, djemë të migjës i kyqa, 11 fmi të familjes tonë në valzim. Të gjithë të lanë ko paskove metave të mune, une të gjithë sportet të lashë së mgrej ka asë njani, me të valzimi, dhe në thotë, faktikisht, babi ka qenë valtar dikur, është një histori kur e mindura kënë viteve 64 të në suspendohet nga regjimi, ku e di une, Jugoslava të rëtër, për aktivitetet e tyre, edhe këta një grup studentash, edhe disa profesor e rinjallin në mindra kyqen, edhe ma e men në disa vite, babi, viteve 70-80, ka qenë valtar në ansamblin, edhe kam disa fotografi, që ka qenë edhe solisti ansamblin, të ka udheqë ansamblin, të tipa. Edhe zoti ka dashtë, edhe unë prej karierën, pëse kom fillu prej fëmini, kom qenë edhe në grupet fëmive, kom qenë i pari, ku më dhe i gjvallën, në grupin e dytë, kërë kom ri, edhe grupin e parë, tash. Gjithmonë. Regjia, i kemi edhe njësa fotografi të Ilirit, shkojme dhe të qojmë, diçka nga kariera e tim, janë gate, tani do talën edhe njësa fotografi të cjeti kemi për zgjedhër, për të gjithë ju mishte me më të dashër, shumë qmime, shumë festivale. Të përsho, pasi që e kom edhe këtu një si një historik, manifestimi Saraj Fest 2015, Aulona Folk Festival Vlorë 2015, i këndojmë Liris Klin 2015, qmimi parë, dhe ja ku jam, po. Ndalimi të ke fotografia. Bravo, ndalimi. Isha qota... Regjia, ju lutem e ndalimi këtë fotografi? Dek. Oke, dhe ja ku është. Shoqata zgjohë, në altë përshkun, Leviza zgjohë, të një majke atërë për ta në grupë, është manifestimi dita e plisit, festoshim, edhe ka qenë mësafir special Qun Laqi, aktori njërë. Une këtë valde, këmë lujtë valde dyshe, është valde e Shqipeve, që simbolizon njëri privatarët dhe qëtë më i gjatë, më i madhë, që përfaqëson Shqiprin, tjetër është Kosova, Kosova Shqipria, bashkimi dy shteteve. Dhe këtë rast e kemi bo një gërshetim bashkarish me Artan Grubin, tjeta e valde prezent atë ditë, por tjetë me valtarin e ansamblit qëtetit komtar Besnik Greqevci, kolegun tim, cilin e përshëndes, dhe gëndë vetëm për opinionin atërë, se ka pas njërë që ka në marrë vesh në valde atërë, edhe ka pas disa gabime të vogla gjatë valdes, për arsye se Besniku e ka lujtë këtë valde rolin e Kosovës, ku ja mund tashë. Unë e gjderë e këmë lytë këtë valë e rolin e Shqiponjës madhë, mund themë. Edhe rallat ashtë për me lytë unë ajë, unë dëshkem me lytë rolin që nuk e këmë lytë kur, ajo dëshkem me lytë një rol që nuk e ka lytë kur. Sa ka për Prishtine, një orë para programit, e kemi punu mra paskene. Normal, valëta përsoni, si më stibojmë ne këto, kusht tjetër. Po ka pas disa... Që vetëm ne, nështëta, ose dikush ka mërvesh e thash që kupton artin, levizit skenike, kupton, se për ndryshe publiku që gjithë në kam në ambështetit, se dullë shumë bukur. Kosova e Ilirida, thash, dikur ishte Shqipnia e Kosova, thash, Kosova e Ilirida, ishte një kërshetim shumë i bukur. Kjo valë është shumë i bukur dhe moment historike kësaj fotografie. Me që jemi të valët, më falë, cilë është valë e më e randë?
që të merë mas shumë diko me ushtru, të personalisht për ty flas. Flas në aspekt kohor. I kum kalu dikun 27-8 valle, i di, koreografike, them valle koreografine për ansamble. Disa valle nuk i kum lujt kur, po i di, fal Facebookit edhe YouTube-us, të i këshirë, valle të ansamble 8-nur, mund them që 80% i di të gjitha, si kum lujt kur. A valleja që ma shumë ka marrë ko, nuk u di me thonë këta se... Ose ndo një valle e randë që është, që i lypë shumë koncentrim, që ka lëvizje. Dhe ta kështë e vequ, valën kreshnik të liris. Një valle që po e shikove dhe e ndëgjove, po normal Talun, Recep Çelik, ose Besnik Graçev, se dikush me një figurë e bukur, do të rënqethesh. Ajo ndoshta do tjetë valleja ma e fështirë për ta bo. Ndallim e të ke fotografi, regjia? Këto janë para vajzat e ansamblit Ilirida në festivalin folklorik Fol Flaka, i cili mahet në Gjilan, për nderit të ditës muajit janar të vlezërve Gërvala, me valën me motive kosovarën, pra pavijan me ishkujt, djemë të dhe atje flamurtar. Sa antar ka gjithsej, ansambli Ilirida? Ansambli Ilirida gjithsej, antar në përgjithsi, dykon 70-80. Mujmi, me qenë, ndoshta pak ma shumë, po jo shumë aktiv, të gjithë, normal është. Grupi fëmijëve, dykon 40 fëmijë kemi, që janë aktiv vinë, aty do të marim pjesë 30 fëmijë do të dalin skenë, edhe grupi malë numëron 5-16 djemë, 5-16 vajza. Të regom kështët, Ilir, dua të di përshemë për gjithë shikus tanë, qofë se kanë shpejt tani dëshirë të vinë të ansambli Ilirida. Si është procedura? Bravo, shumë bukur. Ansambli unë posedon orë valzimi në shkollën fillore Hasan Prishtina, në salat e asaj shkolle, dhe ora e regjistrimit atyre është vetëm të shtunën të djelën për ora 12 deri ora 3 jemi aty. Në thotë, të gjitha ta që në të interesum, ora 12 deri ora 3, aty mund të në gjenë, bëjmë regjistrimin antarve dhe të regojmë plan programin nëse rjedhat e punës. Bukur shumë. Kjo fotografi? Kjo fotografi e thjesht me partnerën time, me kolegën time, me të dashurën time, me shka mi thonë kësajnë, gjithë shka, me jetën time. Është me në Saraj Fest, e përmene edhe pas skenave, pas skenës, bojmë zakonisht në fotografi për të mbajtë kujtim, është me Albanën. Me bashkëshortë një njoftu në valla? Me bashkëshortën? E një njoftu në valla? Po, apo në një ansambl? Po, e kom pasë në Xhanse, se nështë ata është mu shprejnë pika që kërta keq kuptohet, unë e kom pasë në Xhanse Albanën, është generata e parë që unë e kum kalu si në Xhanse, që e kum rritë në aspektin e valzimit. Mu ka bo pastaj kolege në punë, në grupën e fëmijëve, e kum marën si në dimse, ka shprejt dëshirë vetë marën në dimse, mu mendu me grupën e fëmijëve. Pastaj gëndë, e thaë vetë, do të ditë kur jemi një person, ose nëse 24 orë jeti veç me në valë, ku kime gjithë fati një jetës, po së qatë, do është i zoti. Devete, shkaj të fotografia tjetër. Kjo. Edhe kjo më Albanën, kjo është e kishë festivali i parë, ku në si ansamë është probleme me vendin e parë, dhe qmimin, valtari më imi më besohet mu, festivalin i këndojmë lirin, i këndojmë liris, qmimi mu i krasni që qmimi i parë për ansamblin, edhe këtu me Albanën në bashkë duke festu në skenë. Sa të ka përkra Albanën? Kone e fundit të që. Pse? Albanën. Te kjo ka mirë. Kone e fundit të që, edhim. Jo, gëndë. Albanën ata është, posë që është një njëse e rejë, mund të më dështë e ka po ta është 2 vjetë, po të pak në rejë është përna do këtë, posë që është një njëse që ka obligimet djetë, është studente vitit 4-të, ka fillu me regjistru me marë leje në kërët. Edhe normal më ndihmon në duqan, të ku e kemi duqanin qitorën. Flas në aspekt moral, në përkrakje. Aspekt moral, zbat fjallë. Albana është idhrim e gzime, i ndajmë bashkë. Me pas një problem jashtë, më nëzipres me shku shpi, edhe kom këna mja të shëllu se ata shokë pra pavija atje dhe ata në zansat, i kum lodhë ma dhere këtu. Kujt takoj, bashkarisht i hajmë problemet edhe për me ndryshu pak raportet
me një person, do me tjetër kanë edhe minci pres me shku në shtëpi, edhe mu kajt në hall, edhe thot se kur vjen, a kine ai problem tash, edhe më diet. Një fotografi shumë e bukur. Po na shpjegon. Me rastin e 15 vjetorit të rënjes historike të 5 dëshmorëve të parë të luftës dymenishit, organizohet Akademi Solemne, për kujtimore, në fakt, edhe këto me shokun tim Kushtrim Allën, i cili ka qenë pozicion aktorit duke recitu, monolog, unë e kom aktru. E kom marë rolin e një rol kogja i fështirë, rolin e një luftari, ose një dëshmori, si të them, ku në prezent gent ishin gjithë persona me peshë të madhe sa i përket luftës dymenishit, edhe të gjithë prindët e dëshmorëve të asaj, të atyre familjar të atyre dëshmorëve, edhe unë kisha një rol, vetë ku mba kostumografinë, vetë ku mba ideën, vetë ku mba aktrimin, po gjatë prezentimit, gjatë aktrimit të veçanave, edhe prezentimit, recitimit të kushtrimit, kom hasë në lëvizje print duke qajt. Edhe pas programit, duke shtu më ka vrejtu në kom qajt, e kom marë kushtrimin, e kom përqaf, edhe më ka ndalë, lësë si një më nalë. Janë momentit mira për mu, kom kalu momentit mira, nuk i bi pishman, kur që jam 20 vite karierë që e thave, se të pak të në di që dikone e kom bëmë emocionë. Êshtë e bukur shumë. Ligjën, shkëm edhe fotografia tjetër. Babim, Rufki Loku, pishtari arsimit, viteve është gjenerata e fundit babim që ka dalë, se dikur nuk ka pas fakultet 4 vite, për ka pas normale. Po. Është gjenerata e fundit që ka dalë 4-5 asimtarë, po. Edhe me rastin e 7 marsit ditës mësusit, shkolla Shoqata e Asimtarëve Shqiptarë, të në Shkup, kam vendosë që babi tim të zgjedhë në shkollën Hasan Prishtina, veteran i arsimit, mësusi më i daluar, mund të them, ndoshta, e kanë respektu, e kanë drillu, unë e kam qenë përkrahjet ati, sikur që është ajo gjyder në për çdo manifestim ku mundet të vjenë, edhe unë kam qenë mbështetjet ati. Këtu është kur babi është shpërblim me mësusi më i mirë, ndoshta, mund të them. Sa ka pasur ndikim familja në krijimin e karierës tënde? Shumë dikim gënd. Shumë dikim, por... Flas për ato fillimet e tua, ato 10 vitet e para... Shumë, vitet e para ka qenë njërë zakonisht shumë e fuqishme ajo mbështetja familjare, se ishin apat e parë kërë në filloja dilja në televizionë edhe ishte knatësi me pa fëmijën tonë ose nipin, dajtet, tezet, halët, me pa në televizionë, ose kërë kisha një koncert, mbaj mendë, ansamli kërë në ndaj ke ftesa ka 2 ose ka 3, unë e shkusha kërkosha, a banë mu 10, ka të vynë ty 10, kësha po, baba, nana, daja, tezjan, mahal, të gjithë, po, a ka me ardë, po, vinë se, unë e kam lagjën e sërovës, dhjet, këtë ma lagjët ngushta, kur hysha të lagja, për që më pas emisionit kështu, të gjithë dilëshin pritëshin, o, sa bukur ke këtë, sa bukur, këpëton, edhe ka pas shumë ndikim, kare familja, shumë, definitivisht. Është e bukur shumë. Jemi në minutat në fundit të bisedës i lërë, knaci shumë e veçan që të kisha prezent. Nuk e ditë që a lam të që ka pa thonë? Jo, nuk lam. Gjitha shumë pikat shkurta, të falimderoj shumë. Ja është tej masën, të uroj për emisionin. Falimderit shumë. I vishim për i njën. Të falimderoj, nuk përdi që ka me thonë ma shumë, të falimderoj shumë. Shpresoj të shkemi prapë me sukseset tjera. Pa tjetër, pa tjetër. Pa tjetër jemi këto. Një bisede këndshme me Ilirin, ku përmbledhëm gjithë shka 20 vite karierë, 20 vjetë valë shqipe të djelën në ora, 7 mjetë për të gjithë ju të cilët jenë të apasionuar pas valës, apo dhe këngve shqipe. Një koncert shumë i bukur i cilë do të gjatë një ore gjyst në shtëpinë Armatës në ora 7 të djelën. Ok, mirëse me të doshër, qëndojmë për para ekraneve televizije, këthejmë i vetëm pas pak me diçka tjetër.